Rritja e çmimeve për të gjitha grupet kryesore të konsumit nga ushqimi deri tek argëtimi ka shtrentuar koston e jetesës për shqiptarët. Vetëm çmimet e frutave janë rritur me rreth 40% krahasuar me 2018-ën. Konkretisht, nëse 1 kg dardha në qershorin e 2018-s kushtonte 100 lekë, këtë vit është 140 lekë. Sipas Instat, vetëm për ushqime dhe pije jo alkolike, familjet shqiptare harxuan në 2019-ën 41.3% të buxhetit të tyre mujor, ndërkohë që shpenzimet në vitin 2020 dhe 2021 janë përsëri në trend rritës, për shkak se produktet e shportës janë shtrentuar. Pas ushqimeve, faturat e ujit dhe të energjisë marrin buxhetin më të madh të familjeve, me 8.291 lek nga 7.988 lek që ishte në 2018-ën. Më pas renditen shpenzimet për mobilim shtëpie, veshje dhe këpucë apo transport. Këto shpenzime në rritje janë të papërballueshme për 23% të shoqërisë, e cila sipas Instat në vitin 2019 kishte rrezik se do të kalonte në varfëri. Po ashtu edhe për familjet me një apo dy të punësuar, duhet që pagat e tyre të jenë mesatare, në mënyrë që të përballojnë shpenzimet e konsumit mujor. Sipas një tjetër raporti të Instat, mbi nivelin e pagave në vend, thuhet se aktualisht 63.1% të punësuarve kanë paga deri në 50.000 lekë. Kundër to, 26% janë me paga minimale. Sipas të dhënave të Instat, shpenzimet mesatare për konsum në 2019-ën për familjet shqiptare arritën në 82.235 lek, nga 75.935 lek që ishte në 2018-ën, pra rritje shpenzimeve është me 6.300 lek. Për të mbuluar këtë shtrëntim të jetesës, nevoja për të ardhura është më e lartë, por në fakt, në këtë periudhë 2018-2019, pagat mesatare janë rritur me 1.146 lek, pra 5 herë më pak se shpenzimet.